Para disa kohësh, një student që përpërkatis të temën e ti të diplomës më tha, e kisha shumë të vështirë të bëja rishikimin e literaturës, pasi me duhet të ledzojnë një numër të malë artikush, edhe gjitha me kushtoj shumë të i përkohë se e kisha me nduar. Ky është një problem që shumë nga ne kemi kaluar, të shpenzojnë kohë duke ledzuar, të nuk duhet të thot që duhet të ledzojnë me pak, për kundra si ledzimi nuk duhet të rejsh gjatë gjithjetës, por e nësishme, të tonë në nësishme Ky prezantim është bazuar në disa shkrime të Tony Buzan, një autor anglez promovues i sistemeve të kujtesës dhe teknikave të hartës së mendjes. Të lecuarit shpejt do përmirësoj aftësitë tua për të studiuar. Nëse ja del atëherë dorrisë shpejtësinë me të cilin lexon, do përmirësoj sh nivelin e përqendrimit dhe të të kuptuarit. Kupton se si funksionojnë sytë dhe truri, përmirson fjalorin dhe njohuritë e përgjithshme, kurse enkoh dhe fiton besim që për të trajtuar janë, të vendohë së shfarë të ledzosh, kjo ka të bëj më artin e përzgjedhjes, të kuptosh atë që ledzon, këtu përshjet edhe efektivitetin në mbajtjën e shënimeve, të ruash informacionin, pra se të kujtosh atë që dëshiron të dish, të risilësh informacionin, këtu kam parasysh aftësim për të si ndërment atë që dëshiron dhe të kishë informacionin që do në majtë gishtave. Testo vetën për e të ledzuarit. Pse të mos provosh tani shpejtsinë me të cilën ledzonë, Për këtë merë një libër që të përqenë, për do për karitër shpejtësim pra numër e fjarëve që lecën një minut, diqë hapat e me poshtëm. Lecën për një minut, shënë në tekst pikën e fjidhimi dhe atë të mbarimit. Logarit numër e fjarëve në tre rejshtë aralazi. Pjesto numër e fjarëve për tre për të logaritur numër në mesatar të fjarëve për gjdo reshtë. Logarit numër në rejshtëve që ke lecëzuar. Kujdes në logarit në rejshtëve të shkurtër, kështu mund të bashkosh dy rejshtëve për të logaritur një. Shumëzo mesatar në fjarëve. Për reshtë, me numër në rejshta që ke lezuar, në këtë mënyrë do gjesh numër në fjarëve që lezuar në minutë, e mund të logaritës edhe përsa kome sa kom, të rishë mund të lezuar një material, dokument, li... Loja me sytë. Një lecuës me satarë lecën 200-240 fjarë në, në minutë, duke marrë rejshtat njëri pas tjetër, që një mënyrë efektive për e informacionit, por nuk është shumë shpejt, Ka plot mënyrat të tjera me të cilat syt mund të shëtisin në një infaqet të shkruar dhe prap mund të përvërtsojnë në informacion me sukses. Zakonisht kune lecojmë syt bën kërcime të regullta të vogla, duke ndaluar për të fiksuar që do të thë zakonisht syt nuk lëvizin pa undalur në një infaqet të shkruar. Duke pasur parasysh këtë mund të përmirë së e lecimit në sindali sa të tua shkurton dhe për këtë mund të ndike shenë me një laps. Por gjithashtu vëre, nëse e mbanë sytë të fiksuar pra nuk lëviz, nuk shetë të mjë fjalë, por për fjalë, për këtë mënyrë mund të përdorësh për të realizuar fillimin e fundin e çdo rreshti, që do të thotë mbajtja syve të fiksuar rezulton në më pak lëvizje për ta majtas së djathtas. Lexon më shpejt, jemi më i përqendruar dhe si rezultat kupton më mirë. 7 hapa për të rritur shpejtësinë e leximit të lexuarit mund të konsiderohet si një marrëdhënie individit me informacionin simbolik. Të lexuarit është një proces që ndodh në shumë nivele njëkohësisht dhe zakonisht lidhet me aspektin viziv të të mësuarit, që të lexuarit të jetë informues që metodat e të lexuar të jenë efektive, duhet të përvetëson 7 nivele të kuptuarit. Çdo nivel duhet të zhvillohet më tej në mënyrë që të jesh një lexues i shpejtë. Hapat janë: njohja, asimilimi, kuptimi, njohuri, ruajtja, Rikësjadja dhe komunikimi Në vazhdim po e shpikoj se si cilën për e tyre Hapi parë njohja Duhet të njohësh Simbol e shkronjave Kë hap ndo për parës të filloj procesi i letzimit Hapi dytë është asimilimi Ky proces është procesi fizik ku drita reflektot nga fjallë dhe meret nga syri, pas taj në përmjet nervave optik transmitot në tru. Hapi trejt është kuptimi, Lidhësë bashku gjithë informacion që ke lezuar dhe informacionet të tjera të përshtachme. Këtë përfshien fjallet, figurat, grafit, faktet, konceptet, pikturat e tjera. Hapi 4. Një horit. Kështë procesi si e sëndërmen të gjithë një horive që ke aktualisht dhe bën lidhjet e dura me informacionin që po lezuar në këtë moment. Këtu përfshiet analiza vlerësimi, gjadhja kritika apo hedhja poshtë e informacionit. Hapi 5. është ruajtja. Kjo ka të bëjë me ruajtjen e informacionit. Ruajtja në vetvete mund të jetë problematike. Të ka ndodhur ndonjëherë që e ke mësuar diçka por piqesh ta kujtosh por nuk e kujton dot? E pra, ruajtja nuk mjafton nëse nuk shoqërohet me risjelljen. Risjellja është hapi 6, procesi i risjelljes nga kujtesa të informacionit në momentin e duhur. Sigurisht nëse diçka nuk e kujton, atëherë shumë punë paraprake të ka shkuar dëm, bashkë me kohën që ke harxhuar për secilën prej tyre. Hapi i fundit është komunikimi. Ky është procesi kur informacioni në risja dhe vendos aty ku duhet në një detyr kur si provi me shkrim apo me goj një prezentim e tjerë. Komunikimi përfshin edhe atë funksion ashtë të rëndësishëm të menduarit dhe tani që kupton procesin e ledzimit dhe aplikimin e ti për të rritur shpecinet të ledzuarit, mund të kalujmë të këpërbadhja me problemet më të zakonshme. Meru me problemet e tua në ledzim, shumë prej nesh kanë mendime të gabura për ledzimin dhe aftësit tona në ledzim. Mendo, cilat janë problemet e tua në ledzim? Êshtë koha, përqëndërimi, shpejtësia ledzimit, lovja, mërzit e shpejt, e kitë vështirë të memorizosh, nuk kupton, nuk di qëfar të përzjedhës për të ledzuar, nuk di të organizohesh, apo nuk arrin të analizosh. Këto sjedhje nuk janë rezultati mungesës e aftësisë. Por një vetë besim negativ, metodat të papërshtatshme të mësuari apo nuk e kupton se si syzi dhe truri punojnë së bashku për të asimiluar informacionet. Por tre janë problemet më të zakonshme, të cilat me pak ndryshim perspektive mund të kthehen në ndihmës për të rritur shpejtësinë e lexim. Kështu është leximi në C. Kjo është një fazë e natyrshme kur mëson për të lexuar. Bëhet barrierë vetëm nëse duhet të lexosh me Z për të kuptuar pasi mund të ulësh shpejtësinë me të cilën lexon fjalët. Mund të përpiqesh të përdorësh zërin e mbrëmshëm për të lexuar vetëm disa fjalë apo koncepte për të dalluar nga të tjerët. Leximi duhet të mbahet ushtrim me gishtë. Shumë njerës ka nevoj për orientim për të ledzuar, por këshillë të bërdorni diçka me të holë se në mënyrë që të mos pëngosht të shosht të gjitha fjallë të mundshme dhe këthimi prapa. Kë është procesi ndërgjit që me të fjarlet, frazat apo paragrafët që me ndonë se nuk i ke ledzuar apo kuptuar mirë. Kë proces mund të jetë edhe i pa ndërgjit si do qoftë është i lidhër me mungesin e besimit dhe tendencën për të ndenjur në një zonë rehadie gjatë ledzimit. Këto janë zakoni që mund të ndryshojnë. Rilezimi materialeve në fakt nuk ndryshon atë gjënë në nivelin të kuptuarit. Gjishka që të duhet është të rrisë shpejtsin e lezimit dhe të mbash një rritëm dërsa lezonë. Magjia e syrit, se cilin nga sytë është një instrument i mrekullueshëm optik dhe për sa i përket atë saktësisë dhe kompleksitit është shumë më i mirë se si mikroskopi apo teleskopi më i mirë. Ky studim se bebi i syrit ndryshon mallsinë në varsi të intensitetit të dritës. Gjithashtu dim se bebi i syrit ndryshon as emocioneve tona. Kështu nëse shoh diçka që na pëlqen, bebi i syrit zmallohet automatikisht. Kjo do të thotë se sa më shumë interes të kesh në atë që lexon, aq më të thjeshtë ke për të marrë për të kuptuar informacionin. Ushtrime për të rritur syrin e mendjes. Këto ushtrime janë për të vlerësuar hapësirën tënde vizuale në mënyrë që të kuptosh se mund të kapësh shumë me sy nëse shikon në një faqe. Mbaj majtë e gishtave të regus të pëthirë të urme njëri tjetë në mënyrë që gishtat të kryojnë një, një vi horizontale. Vendosi për para hundës tënde në larkësi rrëth 10 cm. Filo të largosh gishtat nga njëri tjetë duke të gjatur kërat anash. Bëje këtë gjë, deri të mos shohësh më gishtat që lëvizin. Thuaj dikujtë masin hapsir me zgisht ishtave. Kjo përbën hapsiren të ndë vizual që mund të përdojnë shiren tjetër, kur le të dhe të një të nushtrime për sërit, por tash me të formojnë një vi vertikale, një riposht të titri lartë. Filo të i largosh gishtat dhe risa të mos shohë shmë me lëvizjen e tyre, matë hapsiren me zgishtave, kjo përbën hapsiren të ndë vertikale. Duke përdojnë hapsiren e plot vizualit të syrit, ne mund të përdojnë syt në fuqin e tyre të plot, si dhe mund të le të një material. Ne zakonisht përdorin fokus në që përbën vetëm 20% të kapacitetit të sinjaleve të dritës që dërgojnë në retinën e syrit. Pjesa tjetër që përbën 80% i përket hapsirës periferike. Duke mësuar të përdorësh këtë hapsirë në nërsa ledzon, do të fillosh të përdorësh potencialin e plotë të ashtu quajturit syri mendjes. Gjithë të thotë syri mendjes. Besoj ke dëgjuar si shprehje në të përditshmen tënde. Do të thosh të vesh në përdorim trurin, jo vetëm syrin. Është një koncept i njohur nga ato që praktikojnë yoga, meditim apo lutje apo çdo i familiarizuar me syrin magjik. Nëse arrin të kombinosh hapësirën periferike me fokusin qendror, do të jesh në gjendje të kapësh informacion nga paragrafe dhe faqe në të njëjtën kohë. Kujto që është mendje që lecon, sytë jam vetëm lente optike që përdorën për të lecuar është koha të eksplorosh e të përmirësosh për qëndrimin. Njerëzit mendojnë rëndon se nuk kanë për qëndrim, se kanë humë për qëndrimin. Në fakt, kjo nuk është e vërtetë, si je i për diku tjetër, tek një zhurë një ashtëpis, tek muzika që poluit në dhomën tjetër, tek një film në televizor, tek diku që po thërret, tek masi që poluan, tek, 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 lista mund të vazhdoj prap, Por problemet me përqëndrimin mund të kejnë lidhja dhe me vështirësit e fjallorit, kështu kur nuk kupton fjallë që po ledzon, vështirësit konceptuale, kur nuk kupton konceptet që po ledzon, shpecine ga buar të ledzimit, pasi njërës të rëndom me se ledzimi me kujdesin nga dalë që mdojnë dimoj të kuptojnë me mirë, për kjo nuk qëndron, dhe shpërqëndrimi, ju mbetet të gjeni gjera që shpërqëndron dhe të largoni nga vetja një telefon celular, një zhurm nga jashtë të tjerë. Kiqë organizimi, sa pulisht të letëzosh, kujtosh nuk e s'lë lapë se lejtë për të mbajtë u shënimet, kujtosh që duhet të kesh, duhet të bësh diqka tjetër që keme a fatë e tjerë, për gjithja është të thjesht në këtë rast, planifikoje më përparë si që do të bësh, vendosi vetës objektiva organizokohen munges interesi, diçka e tillë zakonisht lidhet me elemente të tjera si për shembull material jo i qartë, mos kuptimi fjalëve, prioritete të tjera të tjera. Është e rëndësishme që këto gjëra të zgjidhësh më përpara, pasi në fund të fundit konsideroj sikurin në debat me dikë që ke opinione krejt të ndryshme nga të tuat. Mungesë motivimit, kjo lidhet me mungesën e qëllimit. Nëse nuk e di pse po lexon një tekst studimi, është e vështirë të gjesh motiv për ta çuar deri në fund leximin. Kështu, zgjidhja është skanimi apo leximi sa për të marr pikat kryesore. Skanimi është një aftësi e natyrshme. Është njësoj sikur të skanoin një turm për të gjetur një fytyrë të njohur. Këtë mund ta përdorësh kur po për kërkon diçka specifike dhe shleton tekstin për të gjetur pikërisht këtë. Nëse dokumentin e ke të shkruar në kompjuter, atëherë mund të përdorësh opsionin që të programi kompjuterik për të kërkuar nëpër dokument për fjalë kyçe Një element tjetër janë ndikimet mjedisore. Pa të shimi, disi qëndrimi i trupe dhe vendi studimit mund të ndikoj nivelin të nda rritjeve. Ndjenja e mirë qënjes fizike do të ndikoj aftësin për të marrë informacion. Nëse nuk ndje mirë me humor ose fizikisht nuk je mirë, hapsira jo të studimit është e te imbushë me gjithë farë gjërash, këto do ndikoj negativisht në produktivitetin të ndë. Për kundra si nëse e në regull me mjedisin dhe ndje e kjo do të ndikoj pozitivisht në proces

Pra është e rëndësishme të regullosh me disim për rrë dhe të ndjesh mirë për ledzimin që të bësh. Gjithashtu duhet të kemi kujdes për vendosjen dhe intensitetin e dritës, është mirë të studiosh në dritë naturale. Por nëse po përdojnë dritëshimin artificial, lamba duhet të jetë pasupitën në të kundër të dorës me të cilin shkruan. Të gjitha material të studimit duhet të kesh pranë, kujdes të lartësin e të rejësës së studimit të karigjes. Distancën e syrit nga materiali studimi duhet të jetë rrëth 50 cm. Kujtë të diçka që duhet kesh dëgjuar edhe nga mësuesja gjat viteve të shkollës, domos në vitet e shkollës fillore. Qëndrimi në rregull ndikon pozitivisht në çarkullimin e gjakut, furnizimin me gjak të trurit, optimizon rrjedhjen e energjisë përgjatë shpinës kurrizore dhe maksimizon fuqinë e trurit. Gjej kohën e përshtatshme të studimit. Dikujt i pëlqen të studiojë në darkë, deri vonë dikush e gjen veten në rezultat rezultativ nëse zgjohet herët për të studiuar. Minimizo ndërprerjet. Për shembull, telefoni është një nga gjërat që nuk duhet të mbahet fare afër, sepse do të të ngjallë kur e ishin për të hedhur një sy Instagramit apo për të kthyer mesazhin shokut, apo për të përgjigjur telefonatës së gjyshes. Shpresoj që në këtë video, minimalisht ju kem gjallë kurishtjen për të kërkuar më tepër, por shpresoj të kem bërritur më tepër, të kem dikuar dirit në aftësin të ndë për të lecuar më shpejt. Dhe kujto, të është një muskull që ashtu si gjithë do muskull tjetër ka nevoj për ushtrim, dhe është në ushtrimet më të mira që mund të bëhen. Falim ndere që më ndo që dhe në fund, mos harro të abonoshe të shtypër zilën për të marrë një